Tërmet i fuqishëm në Turqi publikohen pamjet nga lartë të pallateve të shembura. Ka vijuar aksioni shpëtim kërkimit për personat që kanë mbetur të bllokuar në rënojat e pallateve të shembura në Izmir të Turqisë. Këto janë disa pamje të filmuara ku paraqitet situata shkatruese që ka lënë pas lëkundje të magnitudës 6.6 të shkallës Richter. Thank you.